darsam di sa femra na përgjigjen kur ti drejtohemi atyre dhe ti thojnë mbole në trupin tuaj si që Allahu ju ka porosit dhe thojnë ne do të mbolomi kur donë Allahu azze o gjel ne do të dozomi kur donë Allahu azze o gjel po kështu kur i thojnë fal namaz do të fali namaz kur donë Allahu kjo është si kur se mi thonë Allahu se Allahu sa të dash se me pas dash Allahu ja kisha nis يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما Mbulesa dhe urdhat e Allahut azze wa jel janë njëjt sikur se rizku Thotë Allahu në Kurani Kerim Wa fis sama i rizkukum wa ma tu adun Rizkin e kini në qiel dhe gjennetin e Allahut e kini në qiel Dhe Allahu betohet pasha zotin e tokës dhe qielit Se dërt e kini të kini të siguruar rizkun në qiel Pse ngritesh të shkojsh në punë ti kur e din se riskun e ke në qiell? Allahu ka thonë Kurani Kerim Allahu a që e rafshoj tokën për ata esnin tokë dhe lip një riskin Allahu Pra çka ke bot ti që Allahu të donë që ti të mbulosh? A nuk tha pejgamberi Allahu që tha Allahu azze wa xhel Ai që më drejtohet të mu duke hec do të drejtohet më tek ai duke vrapu Ai që më afrohet një plom, do të afrohet tek ai një hap. E ke qitë një hap drejt Allahut tënë? E ke qitë një hap drejt Allahut tënë? Si që qetë një hap për të kërku riskin tënë? Pra Allahu e ka garantu riskon, mirë po ka thonë lipe riskon. Ngritë në mëngjes dhe lipe riskon. Të gjithë na e besojmë se nëse nuk lëviz, Allahu nuk të bënë riskon. Pra dhe ti nëse nuk vendos që të mbulosh, Allahu azze wa gjell nuk të mbulon për kudrazi. Ka thonë Allahu për bëni Israelet, felemma zagu e zagë Allahu kulubahum. Kur ata rështjetën me dëshiren e tire, Allahu rja rështjiti zemrët. E njënja që të thot mu e mjafton që zemrën e kam të qiltër të pastër, e besimi ashtë në zemrë, a nuk e din se Nëse besimi është vërtet në zema reflekton dhe në gjimtyra Ka thonë Hasan el Basriu se besimi nuk është Besimi i tek besimtari nuk është me pretendime e nuk është asë me stoli Besimi është ajo që atë që beson në zema reflekton dhe në vepra Me pas qenë që besimi është vetëm zemra S'kish pas kuptim urdhin në namaz S'kish pas koptim urdhi me dhonë zekjat S'kish pas koptim logaria në ditën e kiametit Onë po pysh se qka peshohet në ditën e kiametit Nëse atëre vetëm se besimi kënë kanë zemër Atëre si ka mundësi që besimi të mjafton zemër Kurse dhe iblisi e kish besimin zemër Beson të se Allah unë kriju si ti Beson të se karin gjallje Beson të se kanë dikt kiametit Pse o dobu nga gjenneti Allah A u dëbu për çka këse nuk besoj Apo u dëbu për çka këse nuk e përfili urdhin e Zotit të ti Pra nuk e përfili urdhin e Allahut Azogjel Para ta u dëbu nga gjenneti Allahut E jo që iblisi dishon të në eksistimin Allahut Edhe nëse është e vërtet se ti besim Me vërtet zemrën e ketë të qiltër të pastër Dhe gjoj e që ka thot për amiri Allahut Ka thonë është një organ në trupin e njeriut, nëse përmisohet zemra, përmisohen gjimtyrët, nëse prishet zemra, prishen gjimtyrët, tash unë e popis. Nëse zemrën e kena të pastër, pse veprat mos t'i kena të pastër? Nëse kam zemrën të pastër, pse ta kundërshtoj unë zotin tim? Nëse zemrën e kam të pastër, pse gjimtyrët, veprat dhe fjallët e mira mos t'i kem? Pa kjo një pretendim që plenton shejtoni të bin ata të cilët janë runa zot nën kujdesjen e ti e në lusmi Allahun azogjel që dalmi në nga kurthet e shejtonit
dhe bami rab të Zotit,